Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Prej sunneteve që duhet të kemi parasysh të gjithë na dhe të jemi pjesë e njerëzve që merren me këtë punë është pajtimi mes njerëzve. Jeta shoqërore zakonisht na sjell para situatave të hidhrimit, xënkave, ngatresave, mosmarrveshjeve, të cilat pastaj zhvillohen në mënyrë negative dhe që njerëzit mes vete rrihen ose do thot madje dikush edhe lëndohet, madje edhe vritet. E kësi situata duhet gjithë na, shoqëria nuk duhet të kontribuojmë për ta shtuar plagën, po duhet kontribuojmë për t'i afruar njerëzit dhe për t'i pajtuar ato. Andaj në rëfen Ebu Derda radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Ela ukhbirukum bi afdali min darajati as-sa'im was-salati was-sadaka?" A të tregoj një vepër që ka vlerë më shumë se agjërimi, namazi, sadaka, vullnetare normalisht. Qalu bala, thanë gjithsesi, na trego. Tha, islahu dhatil bayyin. Tha, pajtimi i njerëzve ka gradë më të madhe se agjërimi, namazi dhe lëmosha vullnetare. Sepse, wa fesadu dhatil bayyin halika, sepse, dhe të prishja njerëzve me zvete, është rojtore, ose të ruan dhe të fen, të largon, të ruan, qef, fen, të lem pa fe. Këtë hadith, vlerëson si të sakt, Sheikh Albani, rahimullahu ta'ala. Gjithashtu, dhe të pajtimi mes njerëzve llogaritet sadakan, vete. Në rëfen, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe thot, kullu salama min an-nasi alaihi sadaka, për çdo njeri që ka njeriu të më dhon sadaka. Për çdo ditë që lind dielli. Thot, en ta'dila bayna al-ithnayn sadaka, të pajtosh dy njerëz mes veti është sadaka. Këtë hadith e transmeton Imam Buhariu dhe Imam Muslimi në disa hadithe të tyre. Pra kjo është ajo që neve na mëson pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ti pajtojmë njerëzit mes veti, jo ti hidhnim. Ti afrojmë njerëzit mes veti, jo ti largojmë. Edhe nëse ata vetvetiu për arsye të lloj-llojshme, të ndryshme, janë hidhnuar dhe kanë probleme, na duhet jemi ata që do të ndërhyjmë ti pajtojmë njerëzit mes veti. Andaj bëhu shkak i pajtimit dhe afrimit njerëzve. Përdore rrjetet sociale, grupet e ndryshme të Viber, të WhatsAppit, telefonatët, mesazhet, çka do që kanë disponim, mi afru njerëzit, jo mi largu. Mi pajtu njerëzit, jo mi idhnu. Mi bashku njerëzit, jo mi ndo. Mos u bën asnjëherë shkak që ti idhnohen e të ngatrohen njerëzit sepse ti. Allahu na bëf pajtues të njerëzve me hak dhe në hak Allahu na ndihmoft. Zoti ju shpëlbej. Selamun alejkum ve rahmetullahi ve berekatuh.